Një ngjarje e rëndë ka tronditur Austrinë gjatë vikendit që lan pas. Por detaje që po dalin në dritë e bëjnë këtë histori edhe më të dhimbshme. Gjithçka ndodhi në heshtje, në një qytet të qetë si Badeni, në një ditë që zakonisht lidhet me paqe dhe familje, të dielën e pashkve. Por ajo që ndodhi aty ka lënë pas tronditje të madhe jo vetëm në Austri, por edhe te shqiptarët kudo. Fillimisht u raportua për një incident të rënd mes dy personave që dikur kishin qenë bashkëshort. Një mosmarrveshje që sipas burimeve kishte kohë që zgjente në prapaskenë, dyshohet se ka marrë një kthes tragjike. Vetëm më vonë u mësua identiteti i viktimës. Bëhet fjalë për Zoja Oroshin me prejardhje nga Gjakova. Ndërkohë i dyshuari kryesor është ish burri i saj, një 47 vjeçar, i cili është vënë në pranga nga policia austriake. Por ajo që e bën këtë ngjarje edhe më të rëndë është mënyra si ndodhi krimi. Sipas raportimeve, gjithçka ka ndodhur në oborrin e banesës dhe dyshohet se janë përdorur mjete të rrezikshme, duke e kthyer konfliktin në një tragjedi të vërtetë. E dhimbshmja nuk përfundon këtu. Zoja Oroshi ka lënë pas 4 fëmijë, të cilët tashmë duhet të përballen me një realitet të vështirë dhe një humbje të pazëvendësueshme. Autoritetet janë duke vazhduar hetimet për të zbardhur çdo detaj të kësaj ngjarjeje që ka tronditur opinionin publik. Ndërkohë kjo histori po rikthen edhe një herë në vëmendje pasojat tragjike që mund të sjellë dhuna në marrëdhënie.